ishkreu i shërbimit informativ shtetror Fatos Klosi, ka komentuar situatën politike në vend dhe jo vetëm, gjatë një interviste për Gazetën Sot, Klosi ka treguar arsyen që i druhet Partia Socialiste dhe nuk kërkon hapjen e dosjes së spionit të Ilir Metës. Ajo nisme u nisme shumë bujnë në fakt dhe ata që e nisën njerëz të Partisë Socialiste ishin. Kështu ata duhet që t'i parashikonin të gjitha hapat që duhet të kishin bërë. Ata që e nisin mbase e kuptojnë rrugës që gjërat nuk janë aq të lehta sa duken, thaj. Ndërkohë i ndalur tek ish kryeministri Sali Berisha, ishkreu i shish thotë se kreu i foltorës ka livadhisur këto vite, pasi ka pasur impakt mbi drejtsinë, ndërsa theksoi se ka ardhur koha që s'pak të zbar dosjet e bujshme, ku është përfshirë kryefoltoristi. Deri tani struktura e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit nuk i ka bërë detyrat e saj. Njerëzit prisnin shumë prej tij. Natyrisht edhe si gjykatësit për çështjen e Partisë Demokratike, si të gjithë njerëzit e drejtësisë, duan të japin drejtësi, por kur ndjejnë pasojat e kanë të vështirë, por që duhet të guxojnë që ta thon fjalën e tyre. Kjo është e vërteta që mungon në Shqipëri. Ata që duan të japin verdiktin e kanë pak me frikë, ka deklaruar ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.